Bashkimi Demokratik për Integrim nuk është për zgjedhjet e parakoshme parlamentare. Ahmeti dhe subjekti që ai drejton do të angazhohen që përmes dialogut të kapërcehet ngërçi politik i krijuar nga subjektet politike maqedonase. Kështu u shpreh për Alsat M, kreu i BDI-s Ahmeti, i cili po qëndron për vizitë në Vjenë. Sipas tij, veprimet e fundit të opozitës maqedonase janë skenari i Cervenkovskit për një qasje më të madhe mediatike dhe politjen e rejtingut të subjektit të tij politik. Ahmeti madje e quan Cervenkovskin mjeshtër të krijimit të krizave politike. Unë mendoj që zoti Cervenkovski është një mjeshtër i krijimit të situatave, por unë përsëri vlerësoj që kjo është një çështje në kuadër të taktikës dhe të strategjisë së zotit Cervenkovski që ai të jetë prezent në opinion dhe të jetë prezent në mediat e vendit me qëllim të përmirësimit të pozitës ti si parti politike e cila ka shënuar rënje në përkrahjen prej qytetarëve. Kështu që kjo është mënyra më e mirë që ai të rrisë prestigjin, ai të rrisë ndikimin dhe të shënoj sukses në këto zgjedhje lokale që do vinë. Unë nuk mendoj që zoti Cervenkovski do bëj gabim, sepse ai nuk do të toleroj të bëj gabimet të tilla që ta përjashtoj veten nga zgjedhjet lokale, të vetë përjashtohet. Përpjekjet për dialog janë bërë, kështu që unë pres 16 shkurtin që zoti Cervenkovski të kthehet institucioneve. Për Ahmetin, vizita e djeshme e Eurokomisarit Fyle ka qenë me qëllim që ai vetë drejt për drejtë njoftohet me situatën politike nga aktorët e këtyre zhvillimeve. Këto komente Ahmeti i bëri në Vjenë të Austrisë, ku realizoi takim me kryetarin e grupit parlamentar të Partisë Popullore të Austrisë, zotin Karl-Heinz Kopf. Gjatë bisedës me të cilin është ndalur në zgjidhjen e çështjes së emrit, investimet në Maqedoni, bashkëpunimin mes Maqedonisë dhe Austrisë, si dhe shumë tema të tjera të rëndësishme për të dyja vendet. Ahmeti gjithashtu realizoi takime edhe me zëvendës guvernatorin e Bankës Popullore të Austrisë, zonjën Barbara Schwarz. Rita tema mjaft të rëndësishme për vendin ton, siç është çështja e zgjidhjes së emrit, siç janë investimet, bashkëpunimi në mes të Republikës Austrisë, Republikës Maqedonisë, me çka nga kryetari i grupit parlamentar të Partisë Popullore, zotit Kopf, mora porosi shumë të rëndësishme që ai do ta ngrisë në nivelet më të larta, ministrin e jashtëm me autoritetet të Austrisë, ndihmën të cilën unë kërkova, të cilën unë e kërkova, për çështjen e zgjidhjes së emrit, si një çështje shumë e rëndësishme që tash e sa vite është një barë për Maqedoninë, po edhe për gjithë rajonin. Gjatë qëndrimit të tij në Vjenë të Austrisë, kryu integristëve Ali Ahmeti në Akademinë Kushtuar Ballkanit Perëndimor mbajti fjalim në temën Ballkani Perëndimor dhe Eurointegrimet, perspektivat për Maqedoninë. Nga Vjena, për televizionin Alsat, Bedri Rexhavari.